sqarova, më fal, ta sqarova, fillove të qesh, e kalum, thash hajde. Domethënë nuk e kam raportin me Jozin siç e kam pas, si qeshni me bën, po prapë se prapë u sqarova. Kjo më vret. Prapë se prapë, po të vret pra se s'e ke dot më. Jo, jo, S'e ke dot më, se ke thënë llafe shumë të këqija, o Joz. Jo, llafe, një llaf. Ke thënë llaf, e dyta, e dyta. Një llaf kam thënë, asgjë më shumë. Bone dasmën, the Rozi mos të vin dasëm. Po. Unë nuk u mërzita se s'era, se s'bone dasëm me tërmen tjera. Nuk u mërzita që s'më thonë dasëm, po mënyra se si mund të thosha, o vlla. Kishe ngrit veten tate dhe mu më kishe bë me u ndje keq. Kishe thënë, Rozi, unë të kam ftu dasëm, n'daç hajde, n'daç mos hajde. Bo ça dush, vritu. E kupton? Punën e dasmës, ti jesh i sigurt, ti. Shumë gjana, siç e the ti, se s'është bë dasëm. Shumë gjana këtu, merren pak edhe me atë syrin me kriju diçka. Interesante me kriju, ashtu më vlla kam dash me kriju vëmendjen. Pse s'ma le ta kuptoja? Si? Pse s'ma le ta kuptoja? S'ma le ta kuptoja. Si s'ta le? Domethënë u ktheve, u ktheve, e dyta, po prit të t'i them gjitha gjërat. Ore, unë jam i sigurt, unë jam i sigurt. Që e ke akuzu atë gocën. Prit, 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 prit. Unë me Lorin s'kam pas kurrë. Ja, je tu më kalu degën degë. Ti zgjedhe pak. Okej, hajde, hajde po të dëgjoj. Tani, unë jam i sigurt që ti, ti, veç me sy më njeh se ça tipi jam përtej lojës, e ke përshtypjen. Dhe unë ti jesh i sigurt se... Po s'ka nevojë unë ke fy, e di unë e kam përshtypjen. Po pse e bën? Ça të ndihmon kjo gjëja ty? Dhe unë e di se çfarë tipi mund të jesh në jetë përditshme. Ke zgjedh të bësh lojën e gabume. Kështu jam. Ti e din, jo nuk je kështu. Jo, nëse je kështu me det me det o Zot. Po pse mo çfarë ka me det o Zot? Pse mo vlla? Jo, po pse mo vlla çfarë ka? Pse jam e drejtpërdrejtë? Nuk më pëlqejnë njerëzit e drejtpërdrejtë ty. Nuk më pëlqejnë njerëzit thonë që ke gabim. Nuk je kjo ti. Si s'qe kam kjo vlla? A mundet 70 e kusur veta? Me Gertën edhe me Amberin e kam thonë kjo nuk është kështu, s'ka mundësi. Jam kështu siç më ke njoft këtu. Ja, nuk je kështu. Jam kështu sepse do ti me pas përballë një Rozanë tjetër nuk ke për ta pas këtu. Kjo është Rozana që ke për të pa edhe jashtë dhe unë ta garantoj që kur unë e di këtë gjë. E di, po nuk ka nevojë ta ta them tani, se nuk dua fare të qetësohesh për këtë gjë, që unë e di që kur dalësh jashtë do më thosh ose Rozi se po bëja lojë, se unë ta njoh fytyrën ty. Por, jo me mua, po jo me mua, nuk bën dot lojë me mua. Jo ti mund të bësh lojë, ti mund të bësh. Jo, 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 lojë ke për ta bë këtu, s'e kam për ta bë se nuk të njoh. Jo, lojë jo. Nuk të njoh zero. Lojë jo. As mos më njih. Në jo, po ti bën gabim. Nuk të njoh, po jo, ti bën gabim. Ti bën gabim. Dëgjo mua. A di ku është gabimi mes teje dhe mua? Sepse s'më le me fol. Unë e shoh ndryshe këtë gjë, unë s'di me bë dramë. Ti më përzihesh edhe në lidhjen time ti më përzihesh. Po të përzihem mos e lidhjen e ke bë këtu. Po çfarë lidhje, po çfarë? Po e ke bë këtu lidhjen o vlla. Për çfarë?